Përshëndetje të nderuar miq të Adrianet, jemi përsëri së bashku në emisionin Përqase dhe siç ju kemi premtuar, do tentojmë të sjellim në vëmendjen tuaj interesa, grupime, organizime të cilat jo gjithmonë e kanë të lehtë komunikojnë me publikun. Sot do të flasim për kodin zgjedhor, ligjin zgjedhor, par në interesat e partive jashtëparlamentare. Kam kënaqësi të bëj me dije që i ftuar në studio, të ftuar në studio është zoti Eduard Abazi, kryetar i Aleanca Demokratike. Faleminderit zoti Abazi që jeni në studion Adrianet. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Dhe zoti Kujtim Gjuzi, kryetar i Partia Konservatore. Faleminderit zoti Gjuzi që jeni në studion. Faleminderit për ftesën. Ju kam zgjedhur jo rastësisht, duke ju jeni përfaqësuesi së majtës në grupimin, në fakt jeni bërë shumë parti, kam përshtypjen se keni shqetësuar edhe në një nga partitë më dha, jeni 38 parti mos gaboj që po organizoni për ndryshuar kodin zgjedhor. Ju jeni në koalicion me Partinë Socialiste, më konfirmon nëse është kështu, dhe zoti Gjuzi është me Partinë Demokratike në koalicion. Pra, me qendrën e djathtë dhe me qendrën e majtë. Jemi në rregull. Faleminderit. Atëherë le të sjellim në vëmendje të atyre që na ndjekin, ja zgjedhësit tuaj, pse erdhi nevoja tek ju për të organizuar jashtë partive parlamentare? Se kështu e nisët organizimin tuaj? E vërteta është që ashtu nisi. Ma di ishte një ndjesi qytetare për të kaluar më tej një ndjesi të drejtuesve të subjekteve politike. Ju artikuluat një numër. Fakti që po flasim kanë kaluar 48 parti. Parti 50 madje. Dy javë më parë është firmosur dhe një material që përçohet përmes katër kërkesave që ja kemi adresuar komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore që është zgjedhur me vendim të parlamentit. Madje konstituimin e bërim në 7 mars dhe vetëm dy javë më parë bërim mbledhjen e parë. Ju nuk ishit ftuar. Natyrisht, ai është komision parlamentar i posaçëm, madje. Po keni dhe ju dy në mos gaboj parti parlamentare që janë bashkuar nismës tuaj? Ne nuk kemi dy, ne pas nesër që kemi takimin e radhës, që është i gjashti sipas radhës, takim formal. Pasi takimi informale janë bërë pa fund. Kretë normal, të organizosh 50 parti veçanërisht shqiptare nuk është kollaj. Është interes, jo se i organizojmë, duhet të kuptohemi, ndaj të thash. Ju jeni koordinator i kësaj tavoline pune, për ta theksuar për ata që na ndjekin. Jeni zgjedhur si koordinator i kësaj tavoline të punës. Faleminderit. Do të falenderoj ju natyrisht edhe televizionin tuaj që ne jemi mundsin të shprehim përmes valve tuaj audiencës tuaj të nderuar. Ma di dhe një pjesë të mirë të qytetarëve serioz shqiptar, të njihet se çan këto lëvizje, janë nisma të reja apo çfarë kërkojnë ky grupim i subjekteve politike. Nuk po ta them paraprakisht që ne jemi një ndjesi si subjekte politike ose si drejtues të forcave, por është njëta ndjesi e çdo qytetari shqiptar për një problem shumë madhor që ne quajmë për sistemin e demokracisë, për vlerësimin e votës, pra qëndrimin ndaj votës, që është qëndrimi bazë në sistemin e demokracisë. Nga qëndrimi që mban për votën, është edhe e artmja ose e nesërmja e atij. Nga vota duhet nisur, themeli i drejtësisë duhet parë ke e drejta individuale e votës. A shkon e drejta e qytetarit për të votuar vendimin e qytetarit, për të votuar një parti qoftë modeste, siç janë një pjesë e mirë e partive tuaja të respektohet. Pa, për sa e kam kuptuar unë apo është gabim? Pikërisht, janë ne këtë kërkojmë, ose e sillim në vëmendje edhe të pjesës tjetër të qytetarëve shqiptar, të cilët për shkak të problemeve që në një tranzicion kaq të gjatë janë të shumta, të panumërta, pak kanë kohë që të mendojnë, madje të arsyetojnë rreth problematikave se pse vin këto. Ne, duke qenë në avangardë të ideve, po ja sillim në vëmendje qytetarëve dhe po i themi, vota është themeli i sistemit të demokracisë. Madje kemi thënë edhe në tavolinat e tjera që na është dhënë rasti, nëse zgjedhjet janë me standarde dhe zgjedhjet krijojnë atë përfaqësim real të qytetarëve, të gjitha institucionet që dalin përmes tyre zgjedhjeve janë me standardet që duhet, madje janë dhe legjitime. Nëse zgjedhjet cënojnë standardet, janë të deformuara zoti, edhe të gjitha institucionet janë mirë edhe zoti Rama edhe zoti Basha. Si do i imponoheni? Vullneti i dy partive të mëdha e konvertoi Republikën Parlamentare të Shqipërisë në de facto në Republikë Kryeministrore të Shqipërisë. Kryeministri është bërë gjithë pushtetshëm që në periudhën e Berishës kur u bë. Dhe sot në periudhën e Ramës ju si e keni strategjinë e imponimit? Pra grupi i 50 partive
të vogla, një pjesë e madhe e tyre jashtë parlamentare. Ne ju thash e kemi kuptuar tashmë se kush është qëndrimi që duhet të mbajmë ne, kush është sjellja që duhet të mbajmë neve dhe çfarë presim nga dy grupet kryesore, PD dhe PS. Fakti që ka ndodhur për 25-26 vjet, Shqipëria është në këtë rotacion, në një tranzicion të tillë që nuk arrin dot të orientohet dhe tashmë secili nga qytetarët shqiptar me 2004 në bonte referencën nuk ka asnjë ndryshim sistemi brit. Pikërisht atë do të thosha që nëse edhe qytetarët tashmë po fitojnë një pikuri dhe po shikojnë që shkaktare të kësaj gjendje të këtij tranzicioni kaq të zgjatur dhe ende të paorientuar janë të dy forcat kryesore PD dhe PS, madje ndaj themi ne që është vota ajo që ka përcaktuar. Ata kanë një visire ndaj votës me mënyrën sa herë vjen zgjedhje të bëjnë ato makinacione, ato mekanizma që të rimarin votën. E kemi në fuqi dhe vullneti dy palëve përveç iniciativës së LSI-s, Lëvizje Socialiste për Integrim, është që të mos ndryshoj. Do na i thot edhe zoti Gjuzi në raport me qëndrimin e Partisë Demokratike, që është partia më e madhe e opozitës. Ju çfarë keni ndryshuar, çfarë keni propozuar në ndryshim të kodit zgjedhor? Si e keni sugjeruar ju? Shumë bukur, ne kemi adresuar 4 kërkesa këtij komisioni të posaçëm, siç u thash, për reformën zgjedhore. Kërkesa e parë është brenda këtij sistemi që është proporcional të shtohet pjesa e korrektimit kombëtar për të mundësuar vlerësimin real të gjitha votave të shqiptarëve. Që do të thotë për gjithë ata që na ndjekin dhe nuk e njohin kodin zgjedhor, po ta japin ty. Po. Nuk e di, 10.000, 15.000 qytetarë japin tek ty, tek Partia Aleanca Demokratike. Si do t'i konvertohet në pushtet atyre? Kjo do të thotë, ndarja e mandateve si pas ligjit bëhet duke pjestuar numrin e plot të votuesve shqiptar, të votave që janë hedhur në kuti, me numrin 120 të vendeve në parlament. Që i takon, që si që ka ndodhur deri tashti, që një ligjvënës ose një deputeti i takojnë nga 10 deri në 11.000 vota. Ky është standardi që ne mendojmë që votat vlerësohen realisht. Sepse ka ndodhur që në Shqipëri parti politike kanë pas 20.000 vota, 30.000 vota, 35-6.000 vota dhe kanë mbetur jashtë përfaqësimit në parlament. Po, siç është partia e zotit Bamir Topi në zgjedhjet. Ka pasur raste, ka pasur edhe parti të tjera natyrisht. Ka pasur edhe parti të tjera. Kush janë? Ka qenë edhe partia e Skënderit Gjinushit, ka qenë edhe partia Pascal Minos, ka qenë edhe Aleanca Kuqezi që mbeten pa përfaqësim për shkak të këtij deformimi që është në kodin zgjedhor. Kjo është pikë e parë. Pikë e dytë ne kemi kërkuar administrimin e zgjedhjeve përmes jo komisionerëve politik, por teknik. Gjë që është artikuluar tashmë edhe nga lideri i opozitës. Pra teknik për gjithë ata që na ndjekin do të thotë që të jenë administrator të shtetit, të, që të marrin përgjegjësi ligjore për administrimin e zgjedhjeve. Jo, nuk mund të jenë vetëm të shtetit. Ne nuk themi të shtetit, ne do të themi bankier, mund të jenë nga profesorati, mund të jenë pra mund të jenë dhe nga sektori privat. Mjafton të kenë një format profesional. Nuk duhet të jenë militant të partisë në radhë të parë dhe të jenë të lidhur me një politikan i cili ka shërbyer gjithmonë si mbrojtje ose ka i ka dhënë imunitet atyre njerëzve të cilët kanë deformuar rezultatin, qoftë në tavolina. Pra kemi kërkuar komisionerët. Ju lutem, ja po i mbyll 4 pikat janë pra këto për komisionerët, kemi kërkuar numërimin dhe votimin elektronik, çka edhe në kodin aktual. Edhe në kodin aktual zgjedhor është e saktësuar që në Shqipëri duhet të ndodhë numërimi elektronik i votave dhe përmes një sistemi tjetër, kontrolli i kartave të identitetit për personat që votojnë, që një herë zgjidhi sistemi i pari është sistemi SEN, sistemi elektronik i numërimit të votave, dhe i dytë është sistemi SEV, sistemi elektronik i verifikimit të kartave të identitetit ose të mjeteve të identifikimit në procesin e votimit. Që në një moment me këtë aparat bëhet një herë edhe kontrolli i aparatit i kartës së identitetit të personit, njëkohësisht futet edhe në sistem duke e regjistruar atë si votues dhe shmang manipulimin përmes numrave fiktiv në listat që vijnë, që tashmë ne jemi dëshmitar të gjithë proceseve që kanë ndodhur. Pra këto dy gjëra janë të saktësuara në kod, por ka një klauzolë aty që kanë thënë vendimin për numërimin elektronik apo dhe përdorimin e sistemit elektronik të leximit të kartave të identitetit. U hodhën dhe ca lek për testin edhe nuk u konsiderua. 4.2 milion euro janë përdorur, ma dje dhe kryetares të KQZ-s i kemi kërkuar të na jap shpjegim se si janë përdorur, nuk di të thot kërkush, asnjë nga institucionet. Tur. Nuk thot gjë. Pra megjithatë, dhe janë të veçuara, si që të saktësuara, ndodhë që vendimi nëse këto pajisje
për shkak të një arsye ose të një tjetër, nuk mund të funksionojnë mbi 5 orë dhe nuk ka mundësi të sillen pajisje të tjera, atëherë thuhet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përmes një vendimi që do të marrë me 4 veta, 4 vota pro nga 7 janë ata, kalon në numërimin manual ose në votimin në këto siç kemi bërë deri tash. Kjo është pika e dytë. Pika e tretë që kemi kërkuar neve për televizionet, për mediat. Pasi në të gjitha raportet ose Beodirit, ne jemi dëshmitar, ka një diskordancë në kohën që përdoren për të bërë reklamën ose fushatat elektorale. Ne kemi kërkuar së paku televizionet kombëtare, pra që kanë licencë kombëtare, janë të detyruara në bazë të një ligji, natyrisht, janë të detyruara. Pavarësisht se nuk mbulojnë gjithë territorin, ne le të kemi. Ato hapësira që kanë. Keni marrëdhënie ju me kabllorët që ju çojnë se ata janë shumë eficient. Kabllorët ja u çojnë informacionin nëpërmjet të televizionit pakën në gjithë territorin. Këtë sa televizionet kombëtare e çojnë në 38% të territorit. Kjo do të bëhet me ligj, ndaj u thashë. Nëse bëhet me ligj, secili nga televizionet, qoftë kabllore, qoftë satelitore, qoftë gjithë të tjera, dhe kanë për detyrim dhe ata janë të interesuara, pastaj nuk të refuzojnë dot për atë gjë që u afrojnë natyrisht sipas ligjit. Kemi kërkuar pra duhet të bëhet sipas fuqisë së partisë me ligj të rregulluar. Kemi kërkuar financimin brenda një të spike, që duhet të bëhet nga buxheti i shtetit, qoftë edhe për një kohë të pacaktuar. Me të vetën arsye, jo të marrim para neve, subjekte se sot duhet ta kuptojnë të gjithë qytetarët shqiptar që partitë e vogla nuk kanë asnjë financim. Po, sepse abuzohet shpesh. Financim. Të lutem për gjithë ata që na ndjekin, keni ju shifrat të votave që keni marrë në zgjedhjet e fundit? Duke thënë edhe pikën e fundit. Si janë konvertuar? Duke thënë edhe pikën e fundit, ju lutem. Pra kjo ishte financimi, thamë, për të evituar përdorimin e parave të pista që shpesh të gjithë e pranojmë që në të gjitha zgjedhjet ka pas abuzime në fondet. Dhe duhet në syrë lira jo në zgjedhje. Megjithatë, jo, po e themi çka kemi thënë. Dhe pikë e fundit kemi thënë që tu krijohet mundësi, pra të merret të gjitha masat organizative dhe të bëhet edhe me ligj evidentimi dhe mundësia e krijimi mundësive për të votuar të gjithë qytetarët shqiptar pavarësisht se ata ku jetojnë. Kjo, duke u lidhur me atë tjetrën, me anë të sistemit të kontrollit të njerëzve që do marrin pjesë në votime, e minimizon abuzimin që për fat të keq ka ndodhur në Shqipëri. Madje edhe një deputet i parlamentit të sotëm thot, familja ime ishte në Milano dhe më figuroi sikur kishte votuar në zgjedhjet e radhës. Edhe njerëz që qëndroj pyetje se ka interes, paktën unë jam gazetar, komunikoj me njerëzit, ka shumë prej tyre që kanë skepticizëm ndaj partive të vogla. Të lutem për gjithë ata që na ndjekin, sa është numri i votave të partive të vogla dhe ku shkon ai? Ka ndodhur që në të gjitha zgjedhjet që kanë ndodhur në Shqipëri, nuk janë vlerësuar votat realisht. Po marrim dy palë zgjedhje për të plotësuar informacionin për qytetarët, ndërysh edhe për audiencën, zgjedhjet e 2013-s dhe 2015-s. Në zgjedhjet e 2013-s, të certifikuara tashmë nga institucioni kryesor që është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, janë 302.529 vota që janë përtej PD, PS dhe LSI. Dhe që nuk janë të konvertuara në vullnet legislativ. Ndaj po them, ndërsa në zgjedhjet e fundit të 2015-s ka ndodhur që partitë e vogla, të quajtura në thonjza, sepse nuk është mundësia që të tregojnë se sa të vogla janë, ndaj bëjnë zgjedhje, kanë grumbulluar në total. Dhe nuk janë votat e partive, duhet të kuptojmë këto, janë votat e qytetarëve shqiptar, që me vullnetin e tyre të lirë, madje në një presion ose në një trysni, që ne e dimë se si ka vajtur në votime nga presionet e dy forcave ose tre forcave të mëdha, kanë votuar, kanë bërë këtë zgjedhje dhe këto vota të certifikuara gjithmonë, do themi sepse manipulimi është shumë i madh, ndaj para 2 muajsh u bë një konferencë për korrupsionin zgjedhor. Pra, të certifikuara them. Ju ishit të ftuar, ju pash në natyrisht, natyrisht isha përfaqësuesi kësaj tryeze që ne kemi iniciuar. Dhe në kuqe të tilla, të certifikuara nga KQZ janë 581.000 vota e 898. Të përkthyera në përqindje, këto shkojnë rreth 37.67%. Pra, që nuk konsiderohen. Që nuk konsiderohen të drejtë për drejtë. Nuk konsiderohen. Në kuqe të tilla, ne mendojmë që nuk e ka luksin askush, sado i fuqishëm të quhet edhe për shkak të manipulimit, që të neglizhoj këtë fuqi të sovranit, që sa herë duhet i drejtohen sovranit, duke quajtur, sepse vetëm ai ka fuqinë të japë pushtetin, ose të heqë pushtetin, por për shkak të manipulimeve, ose të proceseve zgjedhore, që mendohen si e si tifusin në udhit të tila të erta dhe jo të realizohen një përgjithi me standarde, ne ju e kemi kuptuar, po tashmë po e faktorizojmë edhe shqetësimin tonë, me të gjithë aleatët, nda janë bërë kaq shumë, mos i zgjerojmë argumenta se do rikthehemi ke ju. Zoti Gjuzi, ju jeni partia konservatore. Në fakt, shoqëria shqiptare është një shoqëri me zhvillime të një tipit krejt veçantë dhe të qendrën konservatore është i vështirë.
e majta, konceptet e majta janë më, më të evoluar në këtë shoqëri. Ju, në këtë tavolin pune që keni ndërtuar me partitë jashtë parlamentare, cili ka qenë qëndrimi i tradicional, dhe pra që është konservatore, dhe sigurisht që ofse keni përshtuar, apo nga këto që tha zoti... Duke të falenderoj për pyetjen, që ju adresoni në kuptimin konservator tashmë, e thënë Shqip do të thotë qytetarë shqiptarë janë tradicional. Dhe unë besoj që edhe ju bini të akord me mua që ka një traditë këtë vend. Dhe tradita në këtë vend nuk është e vogël. Është gati 2000 vjeçare, edhe më shumë. Në atë që konsiderohet reformatimi i shtetë drejtimit. Pra ne kemi pas qytet shtete. Sa vite, po sigurisht historia shtet modern, e kombit është shtet modern, jemi 114 vite. Shtet modern. Ndërsa shtet formim ne kemi treguar këto troje që kemi. Pra, ju thatë që ka një koncept sikur Shqipëria është e majtë, nuk është kështu. Shqipëria në post panvarësi është e djathtë. Kryesisht, ka prekur tre revolucione të përgjakshme, dhe këto revolucione kanë arë si pasoj e futjes me forës të majtës e suportuar nga fqinjë tanë cilët nuk janë dashamirës me ne. Vazhdo në tjetë e majta më e fuqishme. Edhe njëherë, e majta ka ardhur me gjak dhe pushk, ka pas vetëm 10% më 1924, është suportuar edhe nga alianca fituse e luftës, dhe pas kësaj, pas taj kemi një administrat, dhe unë do të ndaja elektoratin në tre pjesë. Elektorati i majt, 33%, po themi, ata që nuk du në pas majt asës djathës, janë në dëshirat e veta qytetare, po 33%, dhe kemi 33% që votojnë djathës. Pse jemi në këtë grupim, ishte pyetja juaj. Po. Kemi firmosur grupimin. Partia Konservatore, po, Partia Konservatore dhe Konservator Shqiptar, partitë djathta, kanë vajtë në takimin e parë në PEZ në 42-shin. Janë kundërpërgjigjur komunistët, megjithëse nuk donin, se pengoheshin nga fqinjë jonë verior, pengoheshin, nuk duhet i themë të që i marrë me emra ata, pengoheshin dhe kemi ardhë në takimin e Mukjes. Ky takim, duke përfitu nga rasti që kemi këtu koordinatorin e grupimit, ky takim është një rikëthim në kuvendin e Mukjes, pra Mukja moderne, thonë. Mukja moderne, të 1.000 të korik gushtit 1923. Atëherë, ne aty kemi përballë të majtën qendrore që përfaqësohet nga Zotnia dhe Aleansa Demokratike, kemi të majtën ekstreme, komunistët, kriminelet që s'ka kërku falje edhe tani që flasin bashkë, po e djatha aristokrate këtë ka, që të fali atë që s'dinë se ç'bën. Në 70 vite, në Shqipni, është vjedhur vota, është manipulu vota, është rrëmbyer vota, është bler përfundimisht vota, por ne këtë situatë do lejojmë. Ne kemi gjetë, si Parti Konservatore, në zgjedhje fundit, 7.369 vota në kuti. Kemi kontestuar rezultatin zgjedhor, zyrtarisht, i vetëm subjekt, kemi thënë, janë rëmbyrë votat në 31 qytete, për ne, që janë të barabarta me dy fishin e kësaj shifre që ne kemi gjetë në kuti. Pra, ne pretendojmë që jemi 21.000 vota. 21.000 vota me mesatare ponderike, do të thotë që Partia Konservatore po të hyjë zgjedhje nesër, me këtë numër dhe ta ruaj këtë numër votash, i bie minimalisht këtë 3 antarë parlamentit. Me çdo drejtë, një grupim ose një parti që quhet e madhe i merr këto vota sikur se e tha kolegu para vonës. Po vullnetin e individit e konverton në tjetër një vullnet. Atëherë, ky është rrëmbim i votës në demokraci. Prandaj është Shqipëria me finesë, mos haro këtë rrëmbim me finesë. Ky është rrëmbim i votës në marrëveshje të 2008-s, marrëveshje për të cilën ne si konservator e kemi kontestuar. Edhe doktor Berisha kemi kontestuar. Ja keni transferuar edhe grupimit të tashëm të opozitës. Absolutisht, kjo ka qenë deviza e konservatorëve në atë tavolinë. Për arsye se pardjeshme, po, për arsye se le të kthehemi tani. Kreu i shtetit është i kontestuar nga e majta, se është i zgjedhur me 71 vota. Ditë për ditë e majta thotë
Ky nuk është, më e fundit ishte dje. Nuk ishte dakord një kryetar bashkie tallej me presidentin. Kush është ky? Sigurisht që ky është gabimi i kryetarit bashkisë. A ashtu, atëherë nuk respekton hierarkin, nuk respekton hierarkin shtetënore. Pra shteti, megjithëse është kontemporan, është modern, ka president, ka kryeministër, ka kryetar parlamenti. Dhe këto janë më lart se kryetari bashkisë. Nuk mund ta godasësh kreun e shtetit, se ke godit shtetin. Për aq kohë sa i është atje. Dhe godet pikërisht pse? Se është i zgjedhur me 71 vota. Atëherë, çfarë kërkon Partia Konservatore në grupim? Zgjodh jo me 71 vota, është sulmuar nga kryetari, nga kryeministri atëhershëm në mënyrë. Atëherë, çfarë kërkon Partia Konservatore në grupimin nga ekstremi i djathtë që përfaqëson konservatorët deri në ekstremin e majtë që janë komunistët që si rregull për ne duhet ishin këtë jashtë ligjit, si Parti Komuniste, duhet ishin jashtë ligjit. Atë djatha nuk ka kështu, po themi, këto janë koncepte marksiste, dalja jashtë lojë. Jo, nuk është marksiste, jo. Partia nacional nacional socialistja gjermane është jashtë ligjit në Gjermani. Ne jena në Europë, Gjermani është lokomotivë e Europës. Ne të një do të vazhdojmë me përqasjet shqiptare, apo do të vazhdojmë me përqasjet e Ludwig Erhardit, ekonomistë gjerman. Jo, për jashtu se është komunistë. Atër, për të këthyre të kjo pjesë... Gjermania ka tjetër faturë historike për jo, të jo, jo, ne jemi Europian edhe më shumë se Gjermanikët. Jemi Europian edhe më shumë se Gjermanikët. Jo, pasaj, dështë teori shkencore, për letë diskutur okay, politikët. Të politika pra, të grupimi. Ky grupim, si që thamë, ka një drejtues. Pra ka një koordinator. Ky grupim ka 582.000 vota që nuk mund neglizhohen. Në këtë kontekst lindin edhe dy lëvizje të tjera. Një ishte një lëvizje e një partie të djathtë që organizoi një tavolinë me partitë të djatha dhe një lëvizje tjetër është një lëvizje që drejtohet nga lideri Basha tek Partia Demokratike së bashku me ne. Grupimi është në këtë moment dashamirës, por akoma nuk ka një nënshkrim zyrtar për të qenë apo jo në koalicion. Pse? Këtu besoj se rikthehemi tek pyetja që ju bëtë. Ne duam zgjedhje të lira dhe të ndershme. Basha i përmendit. Po pa tjetër. Në sajt kërkesës tuaj. Pa tjetër. Pse i duam zgjedhje të lira dhe të ndershme? Që të mos rëmbehet vota, se po të rëmbehet vota, rëmbehet mandati. Po të rëmbehet mandati, merret presidenti me mandat të rëmbyer dhe ju folet për një parti tjetër që ka rëmbyer 5 mandate në një moment caktuar dhe ka bërë korrupsion. Nuk duhet ndodhi kjo. Shqiptarët votojnë për të pasur një president ndershëm dhe konservatorët kërkojnë në atë tavolinë. Një, rishikim të formës së regjimit. Çfarë regjimi sugjeron konservatorët? 2. Do ta them sugjerimin. 2. President të zgjedhur nga qytetarët shqiptarë. Në 26 vite, mendimi demokratik ka ecë për para. Dhe e treta është që të ri presidenti, si që kemi, të zgjidhet, po jo me 71 vota. Se i bje që përfaqëson gjysmën e qytetarisë apo votuesve. Si e nonsens e ligjore, në këto sepse kushte, këthe një ligjë për drejtorin e RTS-s dhe kërkon që të mos zgjidhet me 50 plus 1. Atere, kjo është kapja e shtetit. Kjo është kapja e shtetit. Rama, kryeministri sotëm, erdhi me 1 milion vota. Dhe kishte bashkë me LSI-n e tjera. Kishte ishte në koalicion. Kur them Rama ishte kreu koalicionit. Kur them Rama kam përfshirë edhe partinë tjetër që e mbështet, që ishte në një moment tjetër në krau tjetër. Partia Bashkimi i Drejtave të Njerëzit atëherë. Atëherë Rama erdhi dhe tha, unë do të bëj rilindje. Pra, sipas mendimit të Ramës do të kthehej te rilindasit. Se nuk është lehtë ajo që tha. Duke bërë rilindje tha, nuk do të cënoj votën. Pra do ketë zgjedhje të ndershme. Partia Demokratike, aleatja e on, e dorëzoi pushtetin, doktori, mbi bazën e votës lirë. Iku, dha dhe dorëgjën vetë, është jashtë drejtimit juridik të Partisë Demokratike. Atëherë, grupimi djathtë çfarë dha? Dha mesazh që ne e marrim pushtetin me votë, e lëshojmë pushtetin me votë. Bëjmë koalicion, po, koalicioni është krejt normal. Mund ta bësh atë me Qendrën e Majtë, që është një partia që... Krejt normal nuk është, po është praktik jo vetëm shqiptare. Është praktik perëndimore. Kanë qeverisur në
Gjermani, të majtë dhe djathët për 4 vjet janë 12 vjet pushtet. Kosovë po qeverisë. Edhe në Kosovë po ndodh. Pra është praktikë europiane. Ju do ishi për një koalicion në PSPD në Shqipëri? Tani interesat e konservatorëve janë që PS ka humbur legitimitetin. Pse? Tham, për formën e regjimit ka rrëmbyer të qenurit referendar. Atë e kemi ne. E majta ka revolucion. Ka 200 vjet që nga revolucioni francez që luhet në revolucion. Let mbaj revolucionis, mund marrë dhe referendumin. Se doni një politikantje, e unë kam konsiderat për atë në momentet caktuar drejtimi shtetit shqiptar, dhe tha nuk është bërë asnjë lloj tjetërsimi. Luhem shumë tani ne e pam aty në televizion që ishte bërë tjetërsimi të votu 4 herë njëjti person. Nuk shkon kjo, nuk është logjik, kjo është vjedhje, rrëmbim. Është tentativë për grabitje të votës. Atëherë, ky grupim që ne përfaqësojmë këtu ka lindur që në rast se ndodhin këto gjëra. Po, në rast se që votat Partia Demokratike apo Partia Socialiste do të futen në koalicion për të rrëmbyer votën, ne jemi këtu, se jemi qytetar shqiptar. Duke e përmbyllur pjesën që thash, jemi për të kthyer formën e regjimit, një pra, ju sugjeroni ne jena për monarki kushtetuese si konservator. Monarki kushtetuese apo parlamentare? Monarki kushtetuese është monarki absolute apo? Jo. Monarku është parlamentare, pra modeli britanik. Model britanik. Po. Po, ajo quhet monarki kushtetuese që nga 1664. Dy vjet pas revolucionit anglez. Dy vjet e provuan anglez bën revolucion e pan që çdo gjë shkoi në dekadencë. Atëherë, ne, që kemi këtë shtetë modern, 114 vjeç, 104. Atëherë, ne që kemi këtë shtetë, çfarë kërkojmë? Kërkojmë që të kthehemi tek baza ligjore e të drejtës së votusit për të zgjedhur kë? Monarkun, presidentin nga populli, apo presidentin me parlament. Këtu fillon. Në rrasë se kjo nuk realizohet. Politika afat gjatë, për politikën afat shkurtë. Jo, pludem, do të themi pak. Në revolucionin 97-ës, ne kemi referendum. Dhe gjithë qytetarët janë të ndërgjeshëm, si do mos ju, dhe ne gjemi këtu, referendumin ka fituar në favor të monarkisë. Pambashtësisht, se si... 33% mos gaboj. Jo, jo, 33% u la, pasi nuk u hapën kutit. Si nuk po hapën prapë. Atëherë, ne i kërkojmë këto në tavolinë e djathtë. Nuk kemi të drejtë ne ta kërkojmë tek tavolina e qendrës, që ona ndryshon formën e regjimit ose s'ka. Te e djathta ne kemi drejtën tonë. Ju keni transferuar vullnetin e kësaj partie në koalicionin e opozitës. Çfarë kemi thënë ne atje? Kërkojmë Partia Demokratike si partia më e madhe e opozitës të marrë zërin e partive që përbën atë koalicion me 120.000 deri 140.000 vota për deputet, pra të 2013-ës, partit që e mbështesin atë koalicion, dhe të ushtroj presion për të vajtur në zgjedhjet të lira dhe të ndershme. Pyetja është, a shkohet në zgjedhjet të lira të ndershme duke qenë kryeminist Zoti Rama? Referendumin në Partitë Socialiste, si pas vetë majtëve, tregon që si është manipuluar. Si pas majtëve, jo të gjithve, sigurisht. Si pas kandidatit kryesor për kryetar të Partisë Socialiste, të tjerët kandidati që mbeti teorikisht se nuk u fut në garë. Kandidati, për Zotin Ben Blushi, për kandidati tha, unë jam për garë, e majta transferoj garën në referendum, gjë që nuk ka ndodhur, por është e pritshme, pse ato janë partia revolucioni që njofin kryekomandantin. Drejt, ju i keni transferuar këto vullnete politike të tavolinës në tavolinën me Zotin Absolutisht, Basha. Absolutisht, atë qëndrim ka mbajtur Zoti Basha. Atëherë po ju përsëris fjalë për fjalë. Jemi në këtë grupim për të realizuar presion ndaj të majtës në pushtet për të realizuar zgjedhjet të ndershme. Por realizoni një presion jo, ke koalicioni, sepse në rast se jo, para më pak se 3 vite ishem pushtet. Edhe nuk kemi një realitet të ndryshëm. Edhe një realiteti i pushtetit të djathtë është rruga e Kombit, tuneli që del në Elbasan për 30 minuta, rrugë e autostrada në çdo fshat të Shqipërisë, 3 vjet e këtej nuk di sa fatura pa shlyme. Mos i harrojmë këto. Atëherë, si ekonomist, me qenë se ma thoni këtë, gjithmonë që të bësh investim, duhet të kesh donacion. Donacionet tu nuk kanë munguar si nga SBA-t dhe FMN. SBA-ja nuk është nga kontributet e mëdhenjtë. Edhe njerë, si nga SBA-t edhe FMN,
si nga Banka Europiane për rindërtim dhe zhvillim, si edhe nga Gjermanët. Pse ne nuk para pëlqejmë, kur vjen e majtën pushtet, që të marrë investimet e të sjelli, po do të shkojnë në drejtim pa ditur, kjo nuk o fajim, përsa e shfajtë. Ti nuk se që s'ka pas faturë, po thua, po, fatur, po bën retorik për të arruar faturë. Faturat janë aty, ishin aty fatur, dhe i donin të shkryeshin. Margaret Thatcher thot, e majta di që të organizoj maturimin e parave, të huaja, tifusi, të reqarkulloj për vete. Kurse e djatha, thot... Si që a thot, Thatcheri ishi prit Basha për këtë gjë. Që ishte kryetari bashkisë. Basha ka qytetet, pranuar që... Dhe në fakt grupimi, nuk është të bërë në i punë të madhe. Shiko, po ta ulim nivelin të bashkian e jena në Durrës, edhe jena këtë të vila... I referojnë politikanë. Jena pranë vilës... Po, po, të shifemi dhe në Tiranë. Shifemi dhe në Tiranë, një soj si kanalet e tjera. Edhe njerë, Basha të paktën nuk ka vazhduar betonizimin që kërkohet të bëhet edhe sot. Nuk do të futem të ajo pjesë, se pastaj do të dalim tek teoritë e 2030. A i keni transferuar në tavolinën tuaj koalicionit katër kërkesat themelore të kësaj tavoline? Po e përsëris, dhe është pranuar që do të rishojmë ligjin për ta kthyer në korrektim kombëtar. Në rast se nuk pranon krau i majt, do ta shohim që ai të jetë në rang prefekture. Në rast se nuk e pranon rajonali bie apo. Po. Nuk e kam qef rajonal, un prefekturën njofun. Për ne janë konservator. Për drut terma. Po jo, për drut terma. Dhe e treta çka është më e rëndësishme, votimi i kandidatëve i drejt për drejt. Pra un të përballem me zotin Abazi apo me Juve në rastin kur ju doni të kandidoni për një forcë politike të djathtë apo të majtë. Dhe aty merret vesh nga qytetari se këtë do votoj. Zotin Nura, edhe votimin elektronik duhet ta kemi, takse e tha Basha. Kemi në votimin elektronik vjen është nën çështje. E para është... Jo, ishte e kërkesa që keni zyrtare. Po pa tjetër që unë thash qa kërkën konservatorët. Në këtë moment, unë përfaqësoj 7.000 po flasim për tavolinën të konservatorëve dhe të revolucionarëve. Të falenderoj, dhe më thonë. Atëherë, ne jemi dhe kemi thënë, ne kemi firmosur një marrëveshje për 8 majtës dhe djathtës që është vazhdimësi e kuvendit të Mukës 43-shin e sjell në momentin apo në kohën apo në pjesën kontemporane të gjës. Pra ne jemi që do bëni zoti Basha ju trysni për ballë qeverisë së majtë që të mos ketë logaritëm të rëmbimit të votës përmes komitetit ekzekutiv për 61 qendrave urbane? Po, ka thënë, e ka pranuar. Dhe shpreha tre versionet që ram dakord. Votimi elektronik nuk respektohet ligji. Atë le ta zgjidhi me KQZ-n, kryeministri që e ka marrë votën nga 4-3 për djathtën në 4-3 për majtën. Kur keni takimin e radhës me takimi i radhës është i përmuajtshëm. I përmuajtshëm. Do të përgatitet e majtas, e mbarova. Është duke përgatitur një projekt draft, i cili do të plotësohet nga partitë e koalicionit të djathtë. Dhe ne do të shikojmë me kujdes çfarë ndodh. Do ndodh tjetër sim vote? Në rast se po, ne shikojmë qëndrimin. Dhe këtu vi tek pjesa e fundit. Çdo koalicion që ndërtohet, sipas ne, konservatorëve kërkon një asamble. Tani, asamblen e ka marrë Majta, ndërkohë që e ka gjuajtur me top në 42-shin. S'mund ta marrë dot asamble e Majta, se e mira është që të shkurën të mos harrojmë procesin përpara. Jo, deri kur kërkojmë falje do ta përmendim në çdo studio. Kur thonë na falni se kemi bërë gabim, po. Atëherë, ne ata që duhet votojnë, jo. Grupimi, konservatorët në grupimin nga qendra majt, te qendra djat kanë propozuar që të ketë një asamble. Që të ketë asamble do të ketë një primo, që të ketë një drejtues. Deri në këtë moment kena një koordinator. Po pse koordinatorit mos ishte sipas meje kandidaturë prezidenciale e një asamble nga e majta në djat? Ha? Se kemi e majta në? Këto duhet diskutojmë. Majtas për shembull ka dalë kandidat për president i Ilir Meta. Pik pyetje. Edi Rama ka thonë, do të zhjithim ne, po si do zhjithisht ime, do t'i morësht gjithë ti pushtetet. Ju keni propozuar që po ne keni propozuar disa tjerë, pa tjetë që kemi disa tjerë ne. Për shemull, kemi profesor doktor Ajran Starovën aty, një imi integritet, ishë ministri jashtëm. Kemi profesor doktor Mil Geca aty, kemi inxinjer
Frederik Ruçë. Ti mendon se do ta votoj PD-ja këtë kandidaturë? Se ti po thua që e djathtë, po diferenca ideologjike e PD-së ka dalë dhe përfundimisht ka dalë dhe emri Halim Kosovës aty. Ne shohim, kë ka... Janë disa subjekte aty që duan Berishën president prapë. Po, sigurisht. Po, shumë mirë. Nuk po them se jemi kundër, po do shoqëtim disa kandidatë. Po qëndrojmë ke kodin elektoral, sa i gjithë. Kodin gjithmonë në fund fare firmos presidenti. Tani presidenti me 71 vota si ta bëm? Është pikë e madhe. Derisa ti po shikoj si kthehen ligjet, ja shive. Pra shteti ka 3 vjet që është handicap. Nuk bëhet dot reformë drejtësi. Ha debat kjo. Nuk bëhet dot reformë drejtësi. Kodi zgjedhor që është temeli i drejtësisë elektorale. Konservatorët në tavolinën e qendrës i thash besoj mendimet, sepse e mbështesin grupimin. Por në rast se grupimi propozimin ton për një asamble me 7 persona propozuar aty nuk e përfill, ne i themi na vjen keq, po çfarë bëjmë? Dalim nga grupi. Okej. Okay. Ke vendim politik. Edhe pjesa tjetër. Në këtë grupim jemi për zgjedhje të lira të ndershme dhe ne jemi cum, që nga tetori. Tani ka ardhur në këtë fazë edhe Partia Demokratike, shumë mirë. Ne i gjem vetëm, është krejt normale, ta gjem... Zotja Bazi, kanë filluar takimet të përmueshve koalicioni opozitës, ju të pushtetit. Keni takimet përmueshme, ju thret në jërë, Zotja Rama? Ju falenderoj që më thoni që më bëni të pushtetit, se nuk janë nga ata që... Keni qënë koalicion me të majten, apo jo, në zgjedhje? Sigo, ka ndodhur dhe ndodhë në Shqipëri, kur ka zgjedhje... Edhe jeni parti historike, e majtë. Kur ka zgjedhje, kërkojnë aleatë. Sa po mbaron zgjedhjet, është si puna e lumit me kalin. Nuk po, hym në proverba. Ideja është që ne po përgatitemi të mbajmë një pozicion tonin së paku ideor dhe pastaj të kalojmë fazë pas faze, se si mund të dalim nga ky ngërç që mundon gjithë shqiptarët, po jeni takuar me kreun e këtij koalicioni formal? Ju lutem. A ju keni të organizuar një takim pune, ju kanë ftuar? Neve Për gjithë ata që ju kanë votuar dhe që kanë votuar dhe PS-n. Natyrisht, ne ndaj u thash në fillim, kjo është një ndjesie e qytetarëve, aq më tepër edhe e mbështetësve dhe votuesve tanë, dhe e liderëve të forcave politike që ne po mblidhemi, për të hequr atë imazh që dikush mbase spekulojnë, që thotë që mblidhen disa krerë të partive politike për shkak të përkënaqësive që kanë, për shkak se nuk kanë arritur që të përfitojnë diçka dhe plot gjëra të tjera që kanë të drejtë mbase të mendojnë. Se kështu ka ndodhur në Shqipëri. Kjo është normale, nuk në fakt, fjallë në fakt, për abstrakcionizmën politikë. Nuk është ky motivi që na ka mbledhur. Së në qofë se Zoti Gjuzi tha, janë mbledhur nga ekstremi maj deri tek ekstremi djathtë, nuk ka ndodhur ndonjëherë. Zoti Gjuzi mu duke e drejta jo që tha mukja e kohës moderne. E për ndaj du thesh, nuk ka ndodhur ndonjëherë se në luftë dhe vitet pas luftës madje deri vonë, për shkak të qefmbetjeve, gjaksive dhe plot problemeve të tjera, ata vriteshin. Tashmë jemi në një kohë tjetër, ndaj themi, një moment të tillë, që ata shikojnë njëri tjetrin, ulin në një tavolinë, për probleme parimore, gjithnjë, ndaj tha edhe Zoti Gjuzi, për katër pikat që ne kemi adresuar, jemi është minimumi i kërkesave të çdo subjekti politik, se thash janë këto radhë parlamentit si qytetar. Po kaloi çik për efekt të kohës. Pra, diku thuhet që po kërkojnë të bëjnë kod zgjedhor partitë e vogla, diku thuhet që partitë e vogla duhet të tetërsojnë kodin. Jo. Ne partikulojmë. Themi që në Shqipëri duhet një kod zgjedhor që të siguroj zgjedhje me standarte, çka është një ëndër e kahershme e çdo shqiptari për të kapur një standard së paku evropian. Po sipas majtë standardet e zgjedhjeve fundit ishin të kryer. Nuk ka ndodhur. Pse, meqense vajtët në zgjedhjet e vitit 2013 nga raporti përfundimtar i OSB Odirit, atyre që certifikojnë, madje vëzhgojnë me emësit gjithë. Si të paanshëm, se është komisioni qendror, po. Ata thonë, ata i certifikojnë, do të thonë në raportet që bëjnë për zgjedhjet. Në zgjedhjet e 2013 janë 29 rekomandime nga cilët 9 janë prioritete. Prioritetet do thotë që janë shkelje të tilla që do e mos kanë cënuar standardet e zgjedhjet, po për shkak se i mësuar në Shqipëri themi pak më mirë se zgjedhjet e radhës dhe kalon. Në zgjedhjet e vitit 2015 janë 23 rekomandime me 8 prioritete. Madje, jo vetëm që nuk janë zgjidhur disa prioritete të zgjedhjeve të mëparshme, që asnjë vit e gjysë, 2 vjet, nuk ishte tharë boja akoma të katër zgjidhje, por janë shtuar edhe disa pika të tjera, çka këtë e bëjnë shumë alarmante dhe shqetësuese. Dhe në kushte të tilla, ndaj u detyruan që erdhën në atë tavolinë formati që u quaj një konferencë kundër korrupsionit zgjedhor. Shumë shqetësuese. Po gjithë nuk të vlerësosh. Në qofë se ne do themi dhe pas 25 vjetësh, në thënë, e kemi futur korupcionin, sa të bëjmë alarmante, të afranojmë dhe të themi që a mund të zgjidhim të element, kjo është shqetësuese. Ndaj o thashe, ne si grupim, i subjekteve politike që jemi mbledhur,
Ma di un po ju garantoj që... Pra, ju po thoni që s'keni as një loj marrëdhënie me partitë më dha, se unë ju pytja, i qëndroj pytjes, keni bërë takime si që kam bërë zotrinë dhe opozitës? Takime... Për këtë problem jo, për këtë problem ende jo. Problemet e qeverisjes. Për këtë problem ende jo. Pse? Se ne, për të qenë të sinqert, edhe jo vetëm me ju me dëgjuesit, ne problemet që kemi artikuluar i kemi adresuar kryesisht kuvendit dhe komisionit të posaçëm siç u thash, kryeministit të Shqipërisë dhe kryetarit të maxhorancës. Që sigurisht këtë përgjigje. Ju lutem, kryetarit të opozitës dhe i PD-s, kryetarit të LSI-s, që një herë është kryetari i kuvendit, ambasadorëve të trojkës, të SBA-s, të BE-s, të OSBE-s, të ambasadores së Hollandës, e cila ka prezencën, ka kryesimin e radhës, të BE-s, dhe ambasadorve kryesorë në Shqipëri. Me një pjesë prej ambasadorve kemi marrë përgjigje, kemi marrë dhe kontakte të drejtë për drejta, kemi ndarë opinionet për problemet... Kemi takuar dhe me ambasadorin Amerikan, më zga bëj, OSBE, kemi marrë kontakte me ambasadorët, kemi ndarë opinionet tona, ja kemi bërë prezent jo shqetësimet, se ata janë në dinit e shqetësimet, por i kemi thënë rruga se si mendojmë ne për të dalë nga ky nivel që Shqipëria është në gjendje ende kolapsi me sistemin zgjedhor. Kemi gjetur mirë kuptimin e tyre, natyrisht. Gjithmonë në japin ata, sa puna është, sa jo, punë bëjnë. Neve themi, kemi gjetur mirë kuptimin, së paku ne jemi kaq të kujdesshëm për të artikuluar gjërat hap pas hapi, për të vajtur deri në atë moment që ne tashmë jemi organizuar në mënyrë të tillë që do të faktorizojmë vlerat tona. Faktorizimi ka të bëjë dhe me propozimin që ka bërë zoti Gjuzi. Do ta diskutoni asamblenë e tavolinës? Apo do qëndroni me këtë organizim një koordinator dhe dy mbështetës? Jo, sa për dini, fakti që koordinatori me dy mbështetësit e tjerë, zoti Gjuzi është prezent, ma di është një nga ta... Që, një zë, aktive duhet jetë Gjuzi në tavolinë. Një zë, real aty, janë artikuluar shumë mendime që në tavolinë e parë, takimin e parë. Ne kemi treguar materialin dhe themi që çdo diskutimi, çdo propozimi që del alternativësh në fund të fundit do t'i lëmë kohën të maturohet. Dhe ndaj thashë jemi shumë të kujdesshëm dhe artikulimet po i bëjmë hap pas hapi për të ardhur deri te momenti kur shikojmë, ne nuk e kemi me PS-n apo me PD-n. Ne e kemi me opinionin e gjerë, me votuesit shqiptar, të cilët e kuptojnë që ata tashmë kanë një aleat. Ata kanë një aleat dhe ne jemi aleat të qytetarit. Ne nuk kemi sfida individuale asnjëri prej nesh. Ne tashmë kemi ngritur këtë për ngrëm në kauz, kur themi që shqetësimi në Shqipëri kanë qenë dhe janë edhe sot zgjedhjet, pa i dhënë gjyrime, kjo është një ndjesi që secili nga qytetarët shqiptarë thotë që po, unë dua të kontrolloj votën time, dua të shoh vlerën e votës time se ku është ajo. Jam shumë dakord, problemi është kanë takuar tashmë opozita, ju do i kërkoni kryeministrit dhe kryetarit koalicionit tuaj një takim për këtë? Patjetër. Apo vetëm letëm se keni quar gjithë? Jo, ne jemi në pritje dhe i kemi kërkuar kontakt, të takohemi për të diskutuar rreth problemeve që kemi ne. Nëse kryetari opozitës e ka hedhur mendimin e vet, kryetari maxhorancës në farë mënyrë sa dëgjova un artikulimin drej një pjesë të kërkesave të tavolinës u konfirmua në deklaratën e Bashës. Është shumë interesant kjo çështje e konfirmimit, se nëse zoti Basha e artikuloi pardje pas takimit të bërë. Po, jo, këto, zoti Rama e ka artikuluar në 26 janar në tryezën e antikorrupsionit zgjedhor. Po, pra, po, e korrupsionit. Të quajtur zgjedhor. Jo, aty ai pranoi vetëm për komisionerët që nuk, po, artikuloi dy teknik. Artikuloi dy, jo, shikoj ku do të dalë te mendimi që duhet ta plotësoj. Pra ai artikuloi që jo me nivel në atë të gjithë komisionerët në të gjitha nivelet janë jo politik, por teknik. Nuk thonë të mos jenë politik, një dhe problemin e fushatave ose të reklamave që i quajti ai. Dy probleme që janë shumë shqetësuese nga cilët që lidhen edhe me problemet e fushatave, siç thash. Por ç'ndodh? Në ditën e vijim secili prej tyre thotë, ne kemi këtë mendim, por vareta do ta realizojmë për shkak të vullnetit të palës tjetër? Ja, për doli dje, zoti. Përçohet një të situatë. Zoti Basha tha, ne do të luftojmë, thotë, do të përpiqemi, do të luftojmë që të realizojmë votimin elektronik ose numërimin elektronik sipas shkallëve që tha. Por a do gjejmë vallë mbështetjen e palës tjetër për të vajtur të kjo? Kështu ka ndodhur në Shqipëri, ju tashmë jeni dëshmitar dhe jo vetëm ju. Ne duhet jeni prezent në tavolinë, duhet kërkoni prezencën tuaj. Ne po kërkojmë dhe ne prezent jemi, nda jemi në prezent, u falenderojmë edhe për mediat, nda jemi prezent me njëri tjetrin për t'i plotësuar të gjitha, për të qenë në kohë me artikulimet që bëjnë ata, për t'ja bërë të qartë, artikulimet e tyre të jenë të përgjegjshme. Se nëse çdo njeri ka të drejtë të artikuloj kohë pa kohë, vend pa vend, një lider duhet të jetë i përgjegjshëm për artikulimet që bën, sepse pjesa tjetër, jo e vëzhgusve, por e atyre që i ndjekin pas dhe madje që rokin çdo ide të tyre, duhet kërkojnë zbatimin e tyre. Dhe ne jemi në këtë fazë.
Ndaj u thashë, ne duke i studiuar me kujdes artikulimet e tyre, i adresohemi komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore, që të moston ata shpengesa tek njëra pala ose tek tjetra, sepse ka ndodhur zoti Nura në 23 prill të 2012 përsëri në një tavolin të formatit të djathtë të majt dhe rreth 26 parti, është nënshkruar një marrëveshje, unë kam qenë pjesë e asaj marrëveshjes, kemi nënshkruar, aty u pranua edhe numrimi, edhe votimi, edhe korrektimi kombëtar. Dhe, nuk u bë, ndaj u them, nga eksperiencat që kemi, dhe ndaj përkëzoj dhe falenderoj të gjithë kolegët e këtij grupimi për shkak të qëndrimit që kanë ata. Është konkrete. Në rast se do bëjnë të njëjtën skemë, që do thon fajin e ka ai tjetra dëgjon apo dëgjon. Ju çfarë do bëni? Ne që e para të konfirmoni veten tuaj si parti politike dhe të konfirmoni votën atyre që ju votojnë, ta kaloni në vullnet të ligjvënës apo ekzekutiv. Çfarë do bëni? Si do imponoheni? Nuk është çudit ju injorojnë përsëri. Ne, si që u kam bërë për vite të tëra. Po, ne po përgatitemi realisht. Edhe një nga shpjegimet, u fut në temë zoti Gjuzi, që tha ne, po mendojmë se si, duke ngritur edhe formatin e tryezës, për shkak si që thash nisi në momentin e parë që u bëmi një koordinator, ajo ka nevojë sot për një format më të gjerë të menaxhimit të saj. Të ekzekutivit, të, pra, ekzekutiv të kësaj të tryezës, për të mos i dhënë ngjyrime që ju mendoni ose dikush tjetër, po për të mos i etiketuar sot, sepse ende jemi në fazën e dëgjimit edhe të ballafaqimit të alternativave, ndaj ne do afrohemi edhe në ditën e premte kemi takimin e zotit Abazi, zoti Nura është kujdesëm se ka momentin e koordinatorit. Është përgjegjësi që nëse do të shprehim, duhet të jemi me një mendim të unifikuar, di zoti Gjuzi. Por konservatorët, nëse propozimi konservator për të pasur një asamble prezidenciale brenda grupimit nuk ndodh, nuk votohet, unë do kërkoj votim të premte brenda tryezës. Votimi do të jetë i fshehtë për të respektuar standardin e votës. Në rast se vota nuk ju mbështet, ju në rast se vota është kundër, ne i përshtatemi votës kundër, që do të thotë demokraci për ne. Kretë pra ne jemi në atë tavolin për të rikthyer demokracinë e humbur dy për të bërë një mukje të drejtë dhe jo një mukje pa drejtë. 23 korrik që fillon tapiz dhe mbaron në mukje me dy gusht 43. E kam thënë ditën e parë, koordinatori jaku është zoti Abazi, nuk pretendojmë ne të marrim presidencën, pra e përjashtojmë konservatorët vetëm për të marrë presidencën, që të jemi real në tavolinë, por që propozimi do të jetë aty, nuk diskutohet. Në rast se votohemi kundër, brenda grupimit, atëherë ne pranojmë vullnetin e shumicës, që kjo shumicë do të drejtojë me 3 persona. Okej. Okay. Por nuk ka tagër ligjor për të pas një përfaqësim makro për ballë kryetarit të parlamentit, presidentit të republikës, kryeministrit, liderit të opozitës. Pastaj faktorët ndërkombëtar. Pra, takimin e rastit. Ne kemi kërkuar që të jetë rëndin e ditës. Është jo interesante, por tashmë ka ndodhur që aty artikulimet nga të gjitha drejtimet vijnë sipas problemeve që kanë natyrisht. Ne jo me kujdes të tepruar, por fokusohemi tek ato gjërat që janë me interes të përbashkët, që impakti është shumë i gjerë. Ne e ndjejmë, tashmë edhe unë, jo vetëm si koordinator, por së bashku me këta, se bashkë bëjmë të gjitha gjërat, që ka nevojë për një format më të lartë. Fuqia e formatit e dikton vetëm nga koha, në cilën se janë problemet që do të ballafaqohemi, deri ku do t'i çojmë. Fakti që zoti Gjuzi artikulon edhe nivele të tjera, do thotë që duhet jetë më i plot formati, duhet të përfaqësohen në ato nivele që realisht ja vlen për ato gjëra që duhet pra, diskutojnë. Do diskutohet, do diskutohet. Pra ato do të gjitha propozimet ne i hedhim në tavolin dhe nxjerrjen e produktit e bëjmë në momentin që duhet për gjëra të hapasat. Ne një gjë do prisni për të vepruar de facto, po, do të thonë çfarë mendoni mbas tavolinës së radhës për të komunikuar me institucionet, me po, tavolina, për të bërë me dije qytetare. Tavolina ose takimi i ditës së premte do të artikulojmë në zbatim të atyre 4 pikave që kemi kërkuar ne. Që ja keni çuar bërë me dije institucioneve gjitha, edhe prezencën demokratike. Ne kanë filluar edhe disa reagime, dikush nga ata ka shpronuar në mënyrë, dikush në mënyrë tjetër, dikush ka gjetur kohën, dikush nuk ka gjetur kohën, momente pas momenti. Ne edhe që po themi që kush janë mundësitë reale që ndodh për plotësimin e këtyre gjërave. Madje një pjesë e tyre në çifën mes rishtave të kodit zgjedhor. Një pjesë ka përcehet neni nga nen tek kodi zgjedhor që është aktual, që ne me atë. Madje sikojmë nëse do të jetë vullneti i shprehur siç është thënë deri tash. Është shprehur vullneti, po ardh do të jetë realisht nga të dy palët, këto janë shumë
shumë të mundshme për të realizuar. Ju bëni llogarinë që nuk është nuk shprehen, ju ignorojnë. Çfarë do bëni? Atë po u them, neve në takimin e ditës së premte do t'i adresojmë së bashku me kolegët, do t'i korrektojmë ato pika që kemi bërë gati. Shumë mënyra të imponimit të vullnetit të zgjedhësit, ë? Dhe nga ai moment neve do t'u themi që jo vetëm për ata që adresojmë, por edhe për qytetarët shqiptarë, ja ku është rruga më e thjeshtë për të realizuar këto pika që ne mendojmë na shpëtojnë nga ky kolaps që është Shqipëria prej kaq vitesh. Që së paku qytetarët shqiptarë ta kuptojnë që po, që ka shumë e thjeshtë rruga. Duke ja bërë të qartë atyre, duke adresuar dhe kërkuar. Më tej kemi menduar sepse edhe në vëmendje të dëgjuesve zotin Ura, janë mbi 50 parti. Pa e gjykoni ju që vetëm 50 veta që mblidhen në një tavolinë të tillë për këto problemet që ne shqetësojmë të tillë. Mbështetësit janë të painteresuar nga mrapa. Nuk ndodh kështu. Të duhet ta demonstroni zonë. Jo, pikërisht për të vajtur tek ato. Ka skepticizëm goxhat të madh. Ka, edhe ne e kuptojmë. Ne për fatkeq shohim vetëm dy gjyra, nuk i dallojmë nuancat. Edhe ne e kuptojmë këtë dhe ndaj kemi kërkuar që hapat duhet të jenë të matura. Pasi kemi përshkallëzuar hapat ideor, që themi i ezaurojmë, dalim edhe me formatet teknike për problemet që kemi kërkuar, siç u thash unë që brenda javës do të jenë të adresuara këto probleme teknike, që ato ekspertët e famshëm dhe kanë ndodhur këtu në Shqipëri, shumë interesant, që kujtim gjuzi në të gjitha komisionet parlamentare. Po që kërka për pyet, për reformat, për drejtësim, për kriminalizimin, ose për pjesëmarrje ka dhe një pagesë. Është shumë interesante, do më thotë, kjo tregon që niveli i parlamenti, për te që e thonë të tërë, ka shumë probleme, po pse duhet të ngelit në dorën e një njeriu? Ndaj po themi që ne kemi adresuar në qofse ai person, nuk ka kohën, nuk ka kohë fizike të mjaftueshme për të marrë me gjithë problemet, ne po i krijojmë mundësinë që duke i adresuar ato problemet që janë shumë të thjeshta, vetëm të shikojnë prej tyre, se mbase unë mendoj që ata lodhen edhe të lexojnë gjërat dhe duke i lexuar ata do ta kuptojnë që sa të thjeshta janë problemet kur duan, pra kur është vullneti për të kapur ato gjëra që ne themi të hyjmë në një ull, në një rrugë që na nxjerr në krye drejt Bashkimit Evropian, se është e dhimbshme që në kohën që po flasim ne, Shqipëria të ndodhet në këto nivele, nga të gjitha anët. Për fatë keq, jo vetëm shteti shqiptar i Shqipërisë, po dhe shteti shqiptar i Kosovës ka probleme të mëdha. Ne jemi shoqëri në zhvillim, po edhe këto konservatorë tradicionale i kemi modest. Shoqëri, jo, pse, nuk modest pak të në fotografinë elektorale. I kemi modest në fotografinë elektorale. Në rrasë më lejon, dhe më thonë, në vjetë më këta. Le të bëjmë një logaritëm ponderik. E majta është në pushtet dhe kërkon të zmadoj pushtetin deri 97%. Shkon drejt diktaturës. Vim tek pjesa e djathtë, tek Partia Demokratike. Është rrudhur në këtë moment, është e qendrës së djathtë. E qendrës së djathtë, pra, e qendrës së djathtë. Po të shohim gjithë historinë e saj. Ka edhe pjesë liberale ideologjike është. Ka e pjesë liberale brenda. Është 8501 për shemb. Pjesë modeste nëse forcohet me bashkë. Po brenda grupimit a e ka pranuar, brenda grupimit do ketë rishikim të disa ligjeve që nuk e kanë çuar vendin përpara. Do të ketë rishikim totale mbi trysnin e biznesit dhe personalisht na unë është kërkuar atje se përfitoj nga rasti të them që ishte edhe profesori Spaho, aty një nga ekonomistët në Z, Edmond Spaho, një nga ekonomistët në kryetari i parlamentit, dhe unë i kërkova drejt për drejt. Disa vite, pa përjashtuar edhe qeverisin Berisha, një lloj trysnie mbi biznesin për ta marrë, për ta kapur në qaf, për ta bërë si limon i shtrydhur. Po kjo të çon atë që konsiderohet kolaps ekonomik. Kolaps ekonomik. Atëherë çfarë duhet? Duhet që e djatha do ta ketë në tezat e veta të programit ekonomik, amnisti fiskale, patjetër. Po ka filluar Basha në një farë mënyrë të artikuloj një projekt të qeverisës. Ta artikuloj. Dhe kjo u kërkua edhe nga ne, që të dalim të shikojmë se çfarë ndodh poshtë. Ne i thamë që ta formatojmë një herë koalicionin kombëtar, asi do ta quajmë, se ne kemi firmosur thamë në një marrëveshje për votën e lirë. Për këtë kemi në drejtimin e kësaj pune koordinatorin e bazës dhe unë jam i kënaqur absolutisht nga zotëria deri në këtë moment, por niveli i përfaqësimit të thatë zotëria e bazës do të rritet. Propozimi është në tavolinë, duhet të jetë në pyetja e fundit punit, dhe për ta mbyllur se thatë që jeni modest. Janë modest vëllai. Kjo shiko, do të kishte. Në rast se unë them, nga fotografia elektorale. Po, shiko, pushteti në herë merr 33% me vete, se janë të punësuar njerëz dhe u mbazi vendi dhe punë. Çunsi ka ti je me kërcësi tani. Mungesa e seriozitetit qeverisë të çon në atë që
të ketë disbalancë. Në moment që, shikon, Meta për nej u të regu më serios, rëmbeu ca të majt, morë dhe ca djatë qeverisë me Berishën dhe të bëmë 22 deputet, apo jo? Pra, pra. A pra, dhe ishte një moment saktuar pa komisioner. Strategjitë elektorale që duhen. Ka luajtur si një lojtar me sfurshor shkatrus në dy krahat dhe i ka hap. Ka hap një lloj pozicioni që shikot të jeshi kujdesshëm se mund lini një grupim tjetër që edhe mund ta marrë komplet shtyllën siç e përmendi zoti Abazi dhe unë e konsideroj partia që profeson zotria ka pas një rol determinant në demokracinë shqiptare, nuk mund ta hedhësh poshtë. Në moment caktuar, po, nuk ka lejuar të digjet për çollohet shteti. Zotria është ambasador në ishte ambasador, nuk është më. Nuk është zëvendësuar akoma. Deri në momentin që është zëvendësuar. Ka ardhur në është në Tiranë, ju garantoj për këtë. Okej. Okay. Credencialet janë pranuar akoma në ndjenjen time. Unë ndjek hapësirë çdo gjë, sidomos politikën ndërkombëtare, pasi jam antar një konference mjaft të rëndësishme europiane, si pasojë e demokracisë kristian-konservatore. Ta themi këtë, po ma nxorë me zor këtë, po ta jap tani. E nxorë me qefti, po. Pra, edhe një herë tjetër, në rast se nuk shkundet e djatha për të vendosur ato që u kërkuan edhe nga kolegë të tjerë në tavolinën e djathës, ka alternativa. Ndrej. Ne nuk jemi modest. Pyetja e fundit për të dy. Po. Nuk ju konsideruan. Çfarë do bëni? Ne kemi përgatitur pakun, paketën. Dhe thashë është një manual i nisur nga 31 tetori deri në zgjedhjet e 2017-s. Ne jemi të kujdesshëm thash. E para njëherë nuk kërkojmë që në Shqipëri të përmbysim gjëra, por kërkojmë të rregullojmë, të rregullojmë një vijë sjellje të politikës shqiptare, jo brenda sistemit real që ata e kuptojnë që sa keq i kanë bërë këtij vendi, por nga pjesë të tjera, se shoqëria është shumë e gjerë, natyrisht, pjesë e... Do prisni shumë, zdo t'ja bazin, jo, se ndodhë këtë, do prisni 2017? Jo, deri në 2017 mbaron, ato, e kemi, ajo paketa e rona, ajo ekzekutohet. Dhe janë ditët dhe javët në vazhdim, e tregojnë se kush është ecuria dhe pritshmëria, ndaj gjërave që ne kemi kërkuar. Konservatorët, që do sugjeronin momentin që ignoroheni? Nga dy partijet e mëdha, edhe e treta, po... Letë qeverisën së bashku, si që kanë qeverisë një 70 e sa vjetë, dhe vëndi është në kolaps ekonomik. E pranon edhe banka botërore. Deri sa banka kombëtare ullë nivelin 1.5% të kreditëdhënies, do më thëmë këtu ka një risk dhe rizik të jashtëzakonshëm. Në kuptimin e biznesit. Për të kodin ka, elektoral, që do bëni? Që ashtu gjeroni tavolinës? Për kodin elektoral ka pranuar lideri e qendrës së djathtë, Zoti Bashën në tavolinë do të formatojmë koalicionin dhe do të ketë korrektim kombëtar. Nëse nuk pranon Krahumatan, do të ketë korrektim prefektural. Jo. Në rast se nuk e pranon edhe këtë, do të ketë përballje drejt për drejt të kandidatëve për të ardhur në parlament që qytetarët shqiptar të zgjedhin më të mirë. Partia Konservatore, edhe një herë tjetër, ushtëron aty trysninë ligjshme mbi bazën e 7369 votave të marra në qershor 2015 për të thënë në rast se do të vjedhësh mandatin ne të godasim dhe pikat dobta e djathta ka edhe në këtë moment që jemi duke folur ne. Pika më e dobët është që opozita akoma nuk është në përballje të fortë me të majtën e cila nuk është treguar serioze me partnerët tonë ndërkombëtar, nuk është treguar serioze me qytetarët mbi bazën e premtimeve që bërë, nuk ja ka fajë njëri zoti Trama këto. Dhe si pas të majtës, brënda të majtës, tot, nuk është serioze as brënda subjektit, atëherë që presim ne? Ne presim që një loj qeverie tjetër ta qoj vëndin në zjedhje. Ndryshe, ne nuk jera për revolucion, por do të bëm një gjë më të rëndësishme. Në të njëjtën ide që tha zoti Gjuzi, problemi është që nëse njëra nga krahët e politikës, të majtë apo të djathtë, do të përafrojnë ka alternativat që ne kemi shprehur deri tash, është e mundshme që pala tjetër do të detyrohet që të realizojë këtë. Ndaj thashë ne jemi të kujdesshëm për të mos treguar presion. Një hap për para. Nëse janë ja, natyrisht, edhe ne mbështesim secilin prej tyre se ndaj kemi quajtur faktor. Po u shkon votë ka nevojë për ju ata. Edhe këta që janë pushtet. Psio, që duhet ta... Për votë kanë të gjithë ata që o duhen të vinë në pushtet o duhen të marrin pushtetin. Por sa respekt kemi ne për votat e qytetarëve që na votojnë dhe si i vlerësojmë ata? Kjo është përgjegjësia jonë. Kto i tham. Dhe në kushtet të tilla, edhe një gjë po them, edhe një gjë po them. Ka ndodhur që në Shqipëri sa herë është dashur që lideri të majtës me liderin e të djathtë kanë bërë marrëveshje dhe ndonjëherë ne gëzoheshim, thamë shqyrë që bie në një marrëveshje.
Më mrapë kemi kuptuar që ato marrëveshje kanë qenë për interesa të ngushta të tyre dhe në kurisë të qytetarëve shqiptarë dhe të subjekteve tjera politike. Deri në takimet e fundit, duke filluar nga Basha, nga Berisha me Nanon, Berisha me Ramën, Basha me Ramën, pra do gjenden pika të tilla. Fakti që nuk na kanë prodhuar rezultate të mira për qytetarët shqiptarë, ne jemi një regjim i brit sipas Freedom House, ne e vlerësojmë si një përgjegjësi tonën tashmë të shkundim një pjesë të mirë qytetarëve shqiptar, të ja bëjmë me dije faktorëve qoftë të majt apo të djathtë dhe t'u themi që qytetarët shqiptar bolduruan dhe ne që u morëm me politikë kaq kohë, do dim të orientohemi për t'u treguar jo vetëm qytetarëve, ndërkombëtarëve, të gjithë faktorit që zgjedhjet mund të bëhen të tilla, të cilët shqiptarët i meritojnë së paku një herë të jenë zgjedhje me standarde dhe ato zgjedhje me standarde do të prodhojnë atë që thuhet që çdo popull meriton atë që deri që themelët e dura të sistemit. Një korrektim po më lejove zotin Ura se takimi Berisha Nano, Berisha Rama ka mbyllur një proces ndërkohë nuk ka një konfirmim akoma që ka pas një takim Rama Basha dhe unë jam këtu për të mbrojtur në farë mënyre dhe atë pjesë që përfaqësojmë brenda tavolinës së djathtë. Kështu që në rast se më lejon zoti Abazi, domethënë një korrektim si profesor. Gjen pika koordinimi për të mbyllur ato gjë në interesin e tyre, po më thashë gjë të tillë nuk janë të konfirmuar. Palët e kanë mohuar me gjyqësori apo me zot plot. Isha i detyruar që ta bëja këtë. Okej, ju falenderoj që ishit në studio, sigurisht ju uroj sukses për të respektuar votën e çdo individi. Një shoqëri demokratike është më demokratike nëse respekton pakicat, nëse respekton edhe një vot, ashtu si duhet, është akoma më demokratike. Uroj që ju t'ja dilni mbar. S'është lehtë, po shpresoj. Ju falenderoj. Faleminderit. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues të Adrianet. Bashkë do shihemi javën e ardhshme. Miru pafshim.